shkrua Sokol Pepushaj. Hashim Thaçi ka 2 vjet i izoluar në Hag, i braktisur nga të gjithë zyrtarët shqiptarë dhe i akuzuar nga perëndimi, ajsa me sa duket, prokurorëve të tribunalit u mjafton për ta mbajtur atje. Hashim Thaçi, si njëri prej personave me më kapacitet e potenciali historisë shqiptare, kur u prangos, i trembi, i largoi edhe miqtë të tij, por tani që bëhej ka hapur kapitullin 24, që detyron arrestimin e çdo zyrtari të lartë që ka abuzuar edhe me 1 dollar të fondeve publike, të gjithë, nga Edi Rama i qeverisë, e deri tek Armando Duka i sportit, ose na u bën patriot, ose miqtë të Hashim Thaçit. Para kushtit themelori dinjitetit njerëzor dhe barazis e patjetërsueshmërisë së të drejtës, pohimi, pranimi i gabimeve, ka vënë në radh peshit të mëdhenj për të rreshtuar në krah të betejës së Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakup Krasniqit dhe Recep Selimit me drejtsinë. Pas Edi Ramës e ca figurantëve antiperëndimor, tre ish presidentët Alfred Mojsiu, Recep Mejdani e Bamir Topi dhe ish kryeministri Pandeli Majko, me avionin privat të Bexhet Pacollit, vizituan atë që identifikohet me Novkën Gjarpri. Kjo Novkë, medaljon, në burgjet Jugoslave si Prijës i UÇK-s, e më pas edhe i mirësjelljes kosovare drejt strukturave euroatlantike si kryeministër, ka shkruar aq histori, sa Tribunali i Hagës, edhe pas afro 2 vitesh, ende nuk ka nis shfletimin e dosjes Mira Faqesh. Hetime disa vjeçare të europarlamentarit Dick Marty dhe akuzat e ish krye prokurore Scarlett Del Ponte, Gjarprin e kompromentojnë shumë si krye mafioz, trafikant organesh njerëzore, armësh e droge, duke e sjell si ndër më të rrezikshmit në botë. Këto akuza e kanë burimin në publikimet e Wikileaksit, The Schmidt, hetimet e ULEX dhe FBI. Kjo është çështje e drejtësisë. Ne po, mund të themi se lufta e Kosovës u bë nga ajri, ndërkohë që Thaçi drejton të ushtrinë në tokë. Nuk është qëllimi të diskutojmë hashimin trafikant organesh njerëzore, droge e armësh, apo një lider me vizion europiane që vetëm fati deshi që Miloševiçi të mos ia priste trupin copa-copa, t'ia ishte organit për të bërë trim një serb, por faktin pse gjithë zyrtarët që ishin larguar ditët e fundit kanë filluar t'i gjenden pranë. Ky është problemi sot. Ja, edhe ky ishte kryeministri i spektrit autik, Pandeli Majko, i ka siguruar 5 milion dollar në Qipron greke. Prandaj e shohim se merr rrugën për në Hag si nacionaliste e miki Hashimit. Pra, frika dhe vëmendja e diplomacisë duhet jetë uravrapi politikës shqiptare në mbrojtje të Thaçit dhe të burgosurve të tjerë. Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi, s'pas kanë pasur kundërshtar politik? Çemër ka autokolona në mbrojtje të Hashimit, duke i quajtur perëndimore të pandershëm? Çfarë do thotë rrugaç politik, hakmarrës anarkist, shpifës të qëllimshëm? Çka nën kuptohet kanibalizëm politik? More, kur një për gjithë sjeni, pasi Asaliu, Asilieri, Asedi, s'largojnë nga politika të shpëtojnë demokracinë, si mund t'jeni të gjithë për një? Sikur s'ka sens, sakrificat për mbijetes, kur veshin rrobat të grisura të nacionalizmit, ngjajnë matufepsje, pasi akuzat ndaj Hashimit e të tjerve nuk vijnë as nga Serbia, as nga Rusia, as nga Kuba, as nga Kina, por pikërisht nga Europa, bazuar në publikimet e Wikileaksit. Janë mbledhur burrat e gratë e parlamentit shqiptare kanë vendosur se Hashim Thaçi është i pastër flori. Kanë votuar një rezolut kundër vendimit të Komisionit të Këshillit e Europës, ish krye prokurore së Hagës Carla Del Ponte, ish prokurori Dick Marty për ta çuar ku thoni ju në Komisionin e Këshillit e Europës. Çdo më thon kjo? Çka Europës i ngjajnë të drejta për politikanët shqiptar janë të shtrembta dhe anasjelltas. Pra, asgjë nuk ka shanse të zgjidhet as në Tiranë, as në Prishtinë. Kthej po. Batalionet antiperëndimore janë vetëm në kryelistën e mëkatarëve. Prandaj është e qirë dhe torturuese melodia me nota nacionaliste se të gjithë zyrtarët janë Hashim Thaç. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.